Socialistët kanë rrëzuar presidentin e Republikës Ilir Meta duke lënë në fuqi ligjin për notërinë. Në Komisionin e Ligjeve deputetët socialistë kanë argumentuar se vërejtjet e presidentit nuk qëndrojnë, duke pasur në krah edhe misionin e Bashkimit Evropian Euralius. Vendosë qendër ligjit rritjen e cilësisë shërbimit mbi qytetarët. Në qendër të ligjit nuk është noter, është qytetar. Ne e konsiderojmë në përputhje me standardet europiane. Por Partia Demokratike dhe Lëvizja Socialiste për Integrimi dolën në krah presidentit duke kritikuar ligjin e ri për notërinë. Dhe ka të drejtë presidenti i Republikës sepse sot 3 vjet nga reforma në drejtësi, sistemi prokurorisë ka rënë. Sistemi i drejtësisë kushtetuese, gjykatës kushtetuese ka rënë. Sistemi gjykatës lartë ka rënë dhe ai me këtë ligj bie dhe sistemi notërisë. Kthehet në një ligj partia, ku ju do bëni emërimet tuaja, do keni spionët tuaj në gjithë dhomat e notarëve, në zyrat e notarëve dhe mbi gjitha do ta bëni një ligj klientelist. Do lidhni një kontratë që do të lidhni një kontratë e cila edhe një herë thash nuk është vullnetare, do të jetë totalisht e detyrueshme dhe do ta përcaktoni ju. Duhen vetëm 71 vota për të rrëzuar dekretin presidencial. Majoranca pritet mos ketë asnjë problem ditën e njëjtë për të hedhur poshtë Ilir Metën.